Leftir Maliqi këshill Ardhi Veliut, Jeiron Dorhiqu. Deputeti Leftir Maliqi ka dhënë për herë të parë detaje mbi marrëdhënien e tij personale me drejtorin e përgjithshëm të policisë Ardhi Veliu. Teksa po komenton të vrasjen e 25-vjeçarit Klodian Rasha dhe protestat qytetare që kërkojnë dorëheqjen e Veliut, Maliqi kishte një këshill për këtë të fundit. Maliqi u shpreh se të dy kishin qenë shok klase për 7 vjet, ndërsa më pas e ka patur vartësin e tij, teksa drejtonte komisariatin e Tepelenës. Unë jam që drejtuesit në policinë e shtetit nuk duhet të jenë ekstremist militant. Ti themi drejtorit të përgjithshëm të policisë, shoku tim që 14 vjeç, ka qenë 7 vjet në një klasë dhe ka qenë dhe vartësi im në Tepelen, duke qenë shef poste në Memaliaj dhe unë shef në Tepelen. Moralisht është i rënë dhe duhet të jap dorëheqjen. Le të vazhdoj karrierën e tij në segmente të tjera. Tha Maliqi.